Bojmë veç për me pas gjithmonë një qasje me ta me folje tjera, por ka shumë rase që edhe kur gjatë prajmit marrin mundin edhe më shkruin për shemull familjarët, apo edhe gjatë javës në shkruin familjarët e juj, duke na sugjeru njeve se qysh me punu. Në fakt, na nuk e pranojmë, na pranojmë kritika, po nuk e pranojmë asë një regull të impunuar për dikuj tjetër. Për shemull, votat në sezonën e parë na i kemi tregu sa vota për edhe me përqindja. Po që ka ndodhë? Në bas të asaj publiku apo njerës të cilë dojnë me bo qatë setupin, qatë hilën e lojës, dojnë po bëj ka me 300 vota, se me 100 vota, se me 2 vota me qutë parin, edhe e logarita ishë me bo. Ose e dëshpron të qysh nuk mujta me pas ditë për 5-6 vota pas në mujtë mi qunë bandë parë ose tjera. Dhe më thonë, mande i bojnë atë logari. Të dashër shikus, ju familjarë dhe gjithë ju, për që ata është loja me votat e mshefta. Edhe në zgjedhje demokratike, gjithë të rejnë krajnë, thonë, po ty ka me të votu, po votat dalin në fund të aty në kuti, kur ti numërën në fund, del një vot diku i ma te, pra i fitan. Ta keni qartë. Tashë. Tre vllazën të tre banorëve për shembull kanë kontaktuar me tema të ndryshme veç në këtë javë. Njëri vëlla thot, "Qysh është e mundur me bo hile se nuk ka mundësi me dal gëzimin finale para vllait tëm." E dinë ai saktë se duhet me dal lloj vet i parë, qysh? Thot 100% hile. A mund të më tregoni votat, ju lutem? Edhe pse ja spigon që votat ruajnë prej ditës parë dhe janë trujtë në prej ditës parë, sezonës parë, me saat, me minutë, me sekonda, me emën, me numër, e tjera, e tjera. Edhe pse ja spigon ato, thotë kisha dash nëse kish mundësimi mi tregu votat. Votat mu i mi tregu ati që dyshon për mes ligjit. Nuk i treguajmë kështu. Për mos me u dëshpëru, sepse kemi pas për shemon sezon të tretë, një që i kanë thonë votojmë shumë, edhe kur ka dalë në fund me emën e me numër, i kemi kalëzu që vish 5 vota i ka marrë. Kemi pas fitus, tash një vla tjetër, një kandidatit, në thotë me sa vota del vend një parë. Që shi thunë një gara asaj, kur pyt një me sa vota del vend një parë. A i që merë vota ma shumë, një votë, në është ta vend një parë, i merë 2 vota, vend një dytë një vota, a i merë vend një parë. Dueni me pas kjartë këta. Nuk mundi me ble shmimin, që fse dëni me akuzu dikën për hile, është sepse ju po dëni me lujt lojnë me hile. One kom që disa vota edhe që fse nuk e fiton kë, gjithsesi është hile. Në fakt ti po e ljup hilen, nëllë të asha une sa vota, ti që e dhe 10 ma te për edhe. Kemi pas fitus me 9500 vota në sezonë. Dhe më thonë natën finale, me 9500 vota. Në votimin e fundit, krejt. Në votimin e fundit, po kemi pasë e fitusin që u shku vishme 1500 vota, ka marë komplet shmimin. Ka me 3000. Dhe më thonë, asë një herë nuk dihet, sepse më varë se sa aktivizohen rethi, shëshnia, komuniteti, familjart, e të tjere. Kemi pasë persona që i kanë pasë gjithmonë nga 1000 vota në gjithë votim. Kemi pasë njerës të cilë, ka kalu 22 vota me 21 vota. Kemi pas shumë raste kur s'ka pas vota hiç. Që ta kemi të kjartë këta. Apo, vllau tjetër i cili thot, gjatë prajmit të më thot, nxerrat mysafirin për aty, se nuk bën ai me folë kështu kesh për vllaun tam. Adi, duesh mi thonë, apo qetësohesh, apo ta bëj blok. Nxer dhejnë 10 dhe të njëse, se e bojnë e sapë që jenë të folë me ata shpis aty, apo e bojnë e sapë që jenë të folë, që duen me pa tjetër me fitu, unë e di që 6 vetë kanë mri, kanë me mri dhe e qëtu, se 7 janë ta.